Sot në Tetov është realizuar panairi për punësim i organizuar nga Agjencioni për punësim në Republikën e Maqedonisë, panair ky që realizohet për herë të tetë. Në këtë panairi pranishëm ka qenë Ministri Punës dhe Politikës Sociale, Dime Spasov. Mi predstavua qesi zadovoljstvo što prisustuvam na posledniot sajm za vrabotuanje tuk mu ovde, vo Tetovot. Është kënaqësi për mua që jam pjesë e panairit të fundit për punësim që organizohet këtu në Tetov nga cikli i pari 8 panaireve të organizuara në të gjitha regionet në Republikën e Maqedonisë, gjithsesi në qytetet më të mëdha, dhe sot me këtë përmbledhim ciklin e parë të panairit për punësim, që paraqet një aktivitet të ri të agjencionit për punësim, e cila është një mundësi e mirë për personat e papunë për marrjen e informacioneve dhe arritjen në kontakt me kompani të cilat kanë vende të lira pune dhe që kërkojnë persona të kualifikuar me qëllim që më lehtë të arrijnë në kontakt me ta, t'i dorëzojnë CV-t e tyre, të informohen për vendet e lira të punës që i ofrojnë kompanitë me qëllimin e vetëm që më lehtë të arrijnë deri te punësimi. Përmes këtyre panaireve dhe kompanitë njoftohen për masat aktive që realizojmë në bashkëpunim me Agjencionin për punësim në Republikën e Maqedonisë dhe Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, që janë pjesë e planeve operative vjetore për punësim. Do doja që do njoftoj se nga fillimi i muajit shkurt do të fillojmë me punë dhe plan i ri operativ për masat aktive për punësim në vitin 2015, që do të ofrojmë mundësi të mëdha për personat e papunë që më lehtë dhe më shpejt të arrijnë deri te punësimi i tyre, si dhe subvencionimin e kompanive private në drejtimin e sigurimit të mjeteve financiare dhe stimulimin e tyre që të hapin vende të reja pune. Duke filluar nga dita e sotme përmes masës aktive për punësimin e të rinjve deri në moshën 29 vjeçare, lirohen nga pagesat sociale dhe tatimin personal deri më tani. Do doja t'ju bëj thirrje edhe të gjithë punëdhënësve që t'i shfrytëzojnë këto beneficione me qëllim punësimin e të rinjve ku 35% të pagesave sociale dhe tatimeve personale i mbulon agjencioni për punësim. Ndërsa Menderes Kuqi nga Oda Ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore me këtë rast u shpre. Është një shans i mirë ku edhe biznesi ballafaqohet, por edhe faktorët relevant të bërjes së jetës ekonomike dhe politike në vend të njoftohen me problemet reale në të cilat adreson sektori biznesit gjithmonë. E ajo është vërtetohet pikërisht në këtë panair, ku kemi përballim të ofertës së fuqisë punëtore dhe kërkesës në anën tjetër. Dhe do të shohim se nga këto evente do të shohim se kemi kuadrët të cilat janë deficitare, të cilat kërkohen nga anë e bizneseve, në anën tjetër kemi një numër më të madh të papunësuarve të cilët kërkojnë punë, por që nuk janë në kuadrët e nevojave të cilat kanë bizneset. Zëvendës drejtori në Agjencionin për punësim Abdyl Samet Çabani u shprese me këto panaire, mendoj të kemi rezultate pozitive, pasi kjo është një mundësi e mirë ku punëdhënësi dhe të papunët do të këmbejnë ide për të punësuar sa më shpejt. Sot jemi në Tetov, në vazhdim në aktiviteteve që kemi si Agjenci e Punësimit, do në thotë organizimin e panairit për vitin 2015, është panairi 8 me ratë që organizon Agjencia e Punësimit. Dhe mendoj që do kemi rezultate pozitive, për arsye se është një moment ku të punëdhënësit dhe të papunët do mund të kombejnë ide, mendime dhe CV të ndryshme për një të ardhme të shkurt që të mund të punësohen. Ndryshe, ky është panairi 8 me radhë që organizon Agjencioni për punësim, ku ofrohet mundësi e mirë që të papunët të interesohen për punësimin e tyre, por gjithashtu është një mundësi e mirë edhe për ata të cilët janë të punësuar dhe nuk janë të kënaqur, të shikojnë mundësi më të mirë si dhe të interesohen për avancimin e tyre.